Pyet si thot, falenderoj hoxhën e nderuar, a është çështja e rëndësishme konsultimi në fe? Për pyetjen, do të bëj një pyetje pa di se kush është do përgjigjem po vetë. Besoj se e din shumë mirë që është namazi istikharës. Namazi istikharës është namazi kur njeriu vendos të veprojë diçka që nuk i din të ardhmen e saj. A është kjo namazi istikharës apo jo? Dhe ka një lutje të posaçme. Çfarë thot pejgamberi sa selam? I fal tu rekat namaz, pastaj e bën atë lutjen që ka përmend pejgamberi sa selam, duke drejtu Zotit, o Zot, nëse kjo çështje, çfarë do të çështje që ti don ta veprosh, e ketë nevojshme, por nuk i din të ardhmen e saj. O Zot, nëse kjo çështje është e mirë për dynjan time, është e mirë për fen time, është e mirë për gjithçka që lidhet me mua dhe për të ardhmen time, ma leco këtë çështje. A nëse nuk është për mua, në fund fare çfarë do të më largo prej me, e kundërta. Kjo është suneti pejgamberit sa selam për çështje që tu ndi veproj. Masi e mbaron këtë hadith pejgamberit sa selam, çfarë thot pastaj? Mos leni më njan konsultimin. Adhurove Zotit. I bën e lutja Allahu xhelel xhelalu, mos u mjaftoj vetëm me kaq. Por shko dhe konsulto tek specialistët dhe ekspertin. Për fushën përkatëse që ti ke, duhet të konsultosh. Çfarë thot Allahu xhelel xhelalu në Kur'an? Wa amruhum shura bainahum. Dhe çështja e tyre kujt besimtarve është konsult me njëri tjetrin. Kim me vëllezërit që ishin para se të vinin, domethënë, po edhe kur kemi qenë me Haxhi Ademin në Zvicër edhe me të tjerë, domethënë gjithmonë e kemi përmend. Edhe do ta përmend. Vlla ton Hoxhën e ndërruar Bedriun, domethënë kemi njëri shumë të mirë, nuk na merr për keq, sepse un kam tmetet e mia, njëtet tmetet që ka dha Bedriu, ne xhallarët kemi qejf të ta urdhërojmë xhamatin. Ne xhallarët kemi qejf që kur të ndërtohet xhamia vetëm ne t'japim mend. Vetëm ne ja, ne të gjithë do të konsultohemi me njëri tjetrin. Në çështjet fetare ne japim përgjigje që na takon, a në çështjet e tjera të gjithë ne kemi detyrë të konsultohemi me njëri tjetrin dhe të gjithë besimtarët që xhallarët bash kanë detyrë diçka të kuptojnë, ndoshta xhallarët më shumë sa vetë xhamati. Që ne kemi aftësi të ndryshme, dikush ka një aftësi, dikush një aftësi, dikush një aftësi dhe në fund fare çfarë do? Ne plotësojmë njëri tjetrin. Nëse nuk ecim me këtë lloj ideje, me këtë lloj logjike, me këtë lloj parimi, atëherë ne do të jetojmë gjithmonë në diktaturë, qoftë ajo diktaturë politike, qoftë ajo diktaturë ekonomike, qoftë ajo diktaturë fetare. Prandaj dhe konsultimi, qoftë prej neve hoxhallarëve, qoftë prej juve, më thënë xhamati, kushdo qoftë prej juve, më thënë, është diçka që na ka nxit Allahu xhelel xhelal në Kur'anin famëlar, ashtu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithet e tij profetike. Allahu shëndet.